Oni Pustina, sulmon Ilir Shaqirin janë nxjerrë në shesh të palarat. Mos haroni të bëni like dhe subscribe Gota News Albania. Tek ne do të gjeni lajme, kuriozitete dhe produksione unike shqip. Ilir Shaqiri është kthyer në një nga banorët më të komentuar të Big Brother VIP, teksa shumë persona e konsiderojnë si inteligjent dhe njëri model, i cili ka ndërtuar një karrierë të suksesshme jashtë, duket se ka të tjerë që nuk mendojnë kështu. Madje edhe figura publike si Oni Pustina, i cili ka rrëmbyer vëmendjen e të gjithëve, e ka lënë një koment për Ilirin në faqen zyrtare të Big Brother VIP. Oni shkruan se Iliri ka një jetë që xhelozon shqiptarët e suksesshëm në Itali dhe se përpiqet përmes intrigave që të jetë në nivelin e tyre. Ai thotë se uron që balerini ta fitojë Big Brother VIP, që më në fund të ndihet edhe ai i realizuar dhe të mos sillet më si burr me gjak gruaje. Ka një jetë që jeton në hijen e Kledikadiut, miku të tij më të ngushtë. Ka një jetë që xhelozon për çdo shqiptar të realizuar në shtetin fqinj, Leoni, Tare, Klajsi e të tjerë. Ka një jetë që përpiqet me çdo mënyrë dhe intrigë që të jetë sado pak në nivelin e tyre, duke minimizuar arritjet e tyre dhe duke u përpjekur madje edhe t'u zërë vendin me mënyrën e tij ortodokse. Prandaj unë vërtet shpresoj që Shaqiri ta fitojë Big Brother VIP, që më në fund edhe ai të ndihet i realizuar dhe të mos vuajë më suksesin e miqve apo ish-miqve të tij në Itali, e mbi të gjitha mos sillet më si burr me gjak gruaje. Forca Shaqir. Mes Ilir Shaqirit dhe Kledikadiut gjërat nuk shkonin dhe as mirë prej konkurrencës artistike dhe ka fshatën që Iliri nuk ka përdiu dot, kur Maria De Filippi zgjodhi Kledin si të preferuarin e saj. Oni Pustina është një tjetër shqiptar i njohur në Itali dhe ka qenë pranë Maria De Filippit për shumë kohë, përveç se ka qenë i martuar me një nga balerinat e saj historike në Amici, Ambeta të Romanin. Oni ka qenë edhe postier për disa sezone në emisionin tjetër të Marias, Ke posta per te.